Drejtoria për Kulturë në Gjakov mbajti konferencë për media për të shpalosur manifestimet kulturore e artistike në nder të shënimit të përvjetorit të 11 të pavarësisë së Kosovës. Detalet tashmë janë finalizuar, java në vijim do tjetë mbushur me aktivitetet të larmishme për të sjellur një atmosferë sa më të ngrohtë, tha drejtoresha Saranda Hyseni. Dhemi mbledhë këtu bashkë që me shpalos agendën për javën e pavarësisë, për vitin e 11 të shtetësisë e Kosovës, dhe për këtë simbolike kemi zgjedhë që në 11 vjetorin e pavarësisë e Kosovës të organizojmë 11 evente, një simbolike e mirë konsideroj dhe të urojmë pashtu këtë shqiptarve, këtë popullit e Kosovës, vitin e pavarësisë, urojmë që realisht shtetësia jonë të forcohet çdo ditë më shumë e ne të kemi të mirat të përbashkëta. Fillojmë, sonte fillon një koncert i muzikës klasike në shkollën e muzikës Prank Jakova, edhe startojmë komplet me agjendën e organizimeve. Një debat tjetër që ndodh nesër është debat me të rinjet, komunës së Gjakovës ku përfshihen të gjitha aktorët, shoqëria civile dhe gjitha aktorët tjerë përcjellës, me një temë interesante 11 plus 11. Që simbolizon 11 vitet e shkuar edhe çka në 11 vitet e ardhshme dhe në tutje. Po ashtu, përpos aktiviteteve kulturore kemi, siç është edhe një ekspozit në këtu në fajin e Pallatit të Kulturës nga zonja Vjollca Kuqi, kemi evente të ndryshme, sportive, konsideroj që vlen të theksohet për shembull me datën 15 shkurt, në ora 11, është ndeshje miqësore ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë në volejbol, meshkujt dhe femrat, në ora 11 dhe në ora 12. Edhe kjo është një simbolike mirë organizuar nga sektori sportit bashkë me klubin e volejbolit Vllaznimi. Ndërsa për të finalizuar këtë datë është organizuar një mega koncert me artist për t'i dhënë madhështinë e duhur këtij koncerti. Me theks të veçant, ju bashkë me ne, kësaj radhe këtë vit, për dallim nga viti kaluar që organizuam diçka jashtë për të kubazuar në kushtet atmosferike, kemi konsideruar që duhet të organizojmë diçka brenda, diçka realisht qysh e meriton edhe 11 vjetori pavarësisë e Kosovës, një koncert konsideroj, lirisht mund të them, madhështor, me artistë të mëdhej, që do të performojnë me datën 17 shkurt në ora 19, ku prezent do t'jenë Irma Libovova, Rovena Dilo dhe Orgesa Zaimi, gjithashtu me prezencën e aktorit të portokallis, aktorit tashmë të mirë njohur të shqiptarisë Salcano Rapi. Po ashtu për ta plotësu të bukurën në gjithë këtë koncerti dhe me dy mysafir, dy talent të ri nga komuna Gjakovës, Florenta Brashi dhe Vesa Smulica. Kurorëzimi një rrugëtimi të gjatë e të vështirë tashmë po manifestohet ashtu siç e ka rendin, me koncerte organizime festive, u shpreh Hyseni.